Që në orët e para të mëngjesit në Hasanbeg arritën 10 kamion, lopata për vullnetar si dhe eskavator. Pas ankesave të banorve të Hasanbegut dhe të Kamnikut se në këto zona shteti nuk po ndihmon në pastrimin e shtëpive që janë prekur nga vërshimet, gjatitës e sotshme u paraqitën një numër më i madh i ekipeve të cilët po ndihmojnë në pastrimin e këtyre vendeve. Numri më i madh i njerëzve që erdhën për të ndihmuar sot ishin vullnetar, të cilëve ju siguruan mjete për punë dhe transport nga ana e autoriteteve. Për të inspektuar punimet në teren doli edhe ministri i ekonomisë Driton Kuçi. Ai takoi banorët e Kamnikut, vend prej ku pikërisht vinin ankesat më të mëdha nga banorët për mungesën e ndihmës nga shteti. Fejzulla Shabani, shtëpia e të cilit ka qenë mbuluar me ujë pothuajse e tëra, nuk mundi t'i ndalë lotët e gëzimit pasi që në shtëpinë e tij si vullnetar për të pastuar shtëpinë kishte ardhur në ndihmë vetë rektori i Universitetit të Tetovës, Vullnet Ahmeti. Jashtë si mund njëri i ngritur dhe orë me pastru të unë është ka orë shumë shumë vratë. Një po, që me bo, po, edhe pastrun, edhe borën, këtët baltën e kanë qitën, ata i falim dërëm shumë. Edhe Sali Sulejmani thot se punët sot po shkojnë më shpejt dhe më mirë. Elhamdulillah, pizotit sot në mrenën që janë të pastruhe, kjera disë në kanë dimuva, dhe, po sot kanë opi kumanove ishte një farë shëqate, që atone. Qështë po shkojnë puna sot, atë ishte shpejt? Sot shpejt janë të pënuva, dhe, përse kam menu që shkojnë qashtu, po kur dojnë me pënu, pënojnë. Kur s'dojnë, shka me bënë, se qështu në ka ra puna. Përveç ekipëve të pastrimit në teren sot ishin edhe ekipët të ekspertëve juridik, të cilët bënin evidencën e dëmëve në përshtëpit. Nga burime partijake TV21 mëson se në rast se pastrimi i vendeve të vërshuara nuk shkon me tempon e dëshiruar, qeveria po mendon që të evakuojë të gjitha vendbanimet dhe të lëshojë ushtrinë për të pastruar vendin, me qëllim që të parandalohet shpërthimi i ndonjë sëmundjeje që do të dëmtonte edhe më shumë këtë zonë.